Ja pra këto ishin rritet e pranimit në kishën shenjte katolike dhe apostolike, mirë se keni ardhur në kishën shenjte. Faleminderit. Më lejoni që krejt në fund, unë në ullën i kush ka mundësi, t'ju uroj juve të kandidat pagëzimin dhe këzmimin, dhe që jeni tani antar të plot të kishës shenjte, sepse jeni shortue në Jezu Krishtin. Pagëzimi nuk ju merë atë dheu, nuk ju merë identitetin kombëtar, nuk jo merë as familjen, as doket, as zakonen, as gjuhën, as kulturën, por manen men, me pagëzim jeni ngarkue me virtytin e dashurisë, që do të thot, ta duani Zotin mbi gjithçka, dhe ta duani vllav njeri ashtu si që thash me heret, pa dallim kombi, gjuhë, gjyre, feje apo kulture. Ju e keni marrë këtë mision, se jeni bërë dëshmitar të Jezu Krishtit, dhe nga ky vend i shenjtë, si që sot jeni të pastër, jeni shëjtrue, dhe në qoftë se sot dikush në këtë botën tonë 8 miliardëshe, është i pastër dhe shenjtë, ju sot jeni të shenjtë, sepse jeni të liruar nga çdo lloj mëkati. Prandaj uroj që ta ruani pastërtinë e shpirtit, që shpirti me kënë banesa e Zotit, ku Zoti nga shpirti yt i flet mendjes tënde, i flet zemrës tënde, shpirtit tënd, i drejton hapa tu në rrugën e të së drejtës, në rrugën e lirisë, në rrugën e rujtjes së identitetit kombëtar, në rujtjen e dinitetit të jetës shpirtnore. Nuk ju merë, por ju ngarkon. Ju ngarkon me dash do njeri. Jo vetëm atë që ju duan juvet, por ti duan edhe kundërshtarët, edhe armiqet, thot Jezu Krishti, sepse kështu si gjymtyre trupit e Krishtit, lutesh, i fal armiqet, dhe e përfiton armikun dhe e bën mik. Kjo është detyra e gjithë nevet, jo vetëm e katolikëve, por gjithë njerëzve, që ta krijojmë një botë të dashur për të gjithë, një botë pasore për të gjithë, që të gjithë të jetojmë, e të bashkëjetojmë, e të bashkëveprojmë, e të bashkëndërtojmë identitetin tonë kombëtar, të rujtur në për shumë shekuj të vështira, ku stuhitë të mërshme, në rrahen, në mohu në robrimet të ndryshme, në burgosën, në plagosën, në burgosën, në vranë, në masakrun, e varën matran dhe popullit tonë, nuk është vrasja, asa përdhunimi i nënave, motrave, bajzave tona shqiptare, që në gjitha këto vujtje, sot e kemi lirin dhe një liri, nuk guxojmë ta humbim identitetin tonë kombëtar. Sot, me pagëzim, ju keni bashkuar mbretërvet e parë të Utës dhe Agronit. Martirit e parë, Shën Astit, Argjipeshvit të Durrësit, që në shekullin e parë u masakruar, u martirizuar nga perandoria romake, që shumë analistojnë, ne kemi marrë fen për romakëve. Jo, romakët e kanë marrë nga ne shqiptarët. Mos të harrojmë, nga ne shqiptarët e kanë marrë. Ju sot i bashkoheni
plades e martirëve të shumë, kombëtar dhe kishtar. Ju sot me pakëzim i bashkoheni Gjergj Kastriotit, strategut të shtetit shqiptar. Sot me pakëzim do ta merrni jo vetëm në duar, por në zemër dhe në shpirt, ta keni flamurin kuqezi 2 krenar që është ngrit. Që është ngrit me 28 nëntor 1443 në Kruj, që është ngrit për së dyti në Vlorë nga Ismail Qemali, që është dëshmue edhe me luftën e fundit Kosovë, që i përfshim gjithë martiret në krye me komandantin legjendar Adem Jasharin, që e filloi luftën po me këtë flamur. Ju sot me pakëzim do t'i lexoni e do t'i këndoni vargjet e poetit shqiptar më të madhit, Homeri shqiptar, Patër Gjergjfishtës. Ju sot në mision kini me shku dhe me shfaq dashurinë në vepër, si nana jonë e madhe e botës që ja kina dhurue, e sot Shëjtresha Nën Treza. Populli dashtën shqiptar, mos kini frikë në liri që të përcaktoheni në aspektin fetar me lirinë e juaj, pa presione, pa ndikime politike, kishtare, apo çfarë do besimi tjetër. Lirshëm jetoni, lirshëm ndërtoni jetën shpirtnore të juaj ashtu si doni. Por një gjë dua t'ju them, kombin mos e ndro e mos e harro. Populli shqiptar ka besime të ndryshme, atë më të vjetrën, katolike, ortodokse, muslimane, protestant, agnostik që i thuan vetët, disa edhe ateist. Pra, shoqëria jonë ka besime, shoqëria jonë është shtet, jo feja shtet, por ne jemi shteti, e si shtet ju mundsojmë besimeve, me kushtetutën tonë, lirin fetare, t'i ruaj gjithmonë normat e kushtetutës së Republikës së Kosovës, edhe është Zoti nesër me kënë një kushtetut që do quhet Kushtetuta e Shqipërisë. Historia jonë e lavdishme. Në këtë lavdi jeni bashku edhe ju tani me pakëzim. Historia jonë është e dhimbshme, ka shumë dhimbje, por në dhimbje ta ndërtojmë shtetin e të së drejtës, ta ndërtojmë vëllëzrinë shqiptare, pa dallim feje, që t'jemi shqiptar e me fe të kënaqemi në festat e njëri tjetrit. E sigurisht që ka shumë u them, por tani jeta le të flet. Jeta jote më nuk është jetë private. Është jetë që i takon një familje, një shoqërie që quhet shqiptar, e me besim që i takon një institucionit sot me pakëzim që quhet Kishë Katolike. Tani le të fol vepra jote, le të fol jeta jote, dëshmoje
jetën dhe veprën edhe me fjalë, por asnjëherë me dhunë, por me dashuri e me dëshmi e të së vërtetës. Urime kandidat, urime Kishës Katolike dhe më lijoni që në emër të i peshvit Monsignor Dogjergjit, në emër të gjithë mështarëve, motrave të nderit, popullit të Zotit që i takojnë Kishës Katolike, pse jo edhe popullit tonë shqiptar, që urojmë pakëzimin e do ta marrim guximin. E do ta marrim guximin që urojmë edhe në emër të Kishës së përgjithshme. Tani s'mund të them në emër të Papës, që Papa Francesku sot në mëngjes e ka dorëzuar shpirtin Zotit, por në emër të Kishës së gjithëbashme, katolike dhe apostolike, mirë se keni ardhur, urime, shkoni në mision për të shpallur lajmin e gëzueshëm. Krishti është ringjallur. Shpallne këtë lajm, sepse kjo është lajmi i mirë që na bashkon dhe që na drejton drejt atë dheu qiellor. Mirupafshim pakëzimet e reja në këtë kishë dhe në shumë kishat e tjera. Dhe ju bekoft ky i gjithëpushtetshëm, Ati e Biri e Shpirtit Shenjtë. Sigurisht që këtu kanë punu shumë njerëz për këto pakëzime, por pa emna, sepse ne kemi detyrë me veprue. Vepra jonë le të jetë. Për ju kandidatet që një pakëzu nunat e juj, rrethin e juj të afërt, janë kujdesue dy bamirësh që ja ushtrojnë ma vonë një drek pasi të bani fotografi e përshëndetrin me të dashurit e juj në restoranin Kështjella në Malishev. Është Agron Dodaj edhe cilë është e kandidati? Si? Pacaj. Muhamet do këta. Matan Pacaj. I falenderojmë nga zemra, Zoti u ruaj, Zoti u bekoft. E mirupafshim gëzimet e shumta të popullit tonë.